Me u bo unë kozak Naci. A, qashtu po. Qashtu po. Unë jam kozak Braçi, nuk jam kozak Naci. Nuk jam njeri i zotit unë, bablok, që mere me mirësira dhe me u prek. Unë jam drogaxhi, rrugaç, bixhozxhi, njeri i prap qështu. Djalë i prap të vlla. Nuk jam unë kozak Naci, që të prekeni kaq shumë ju. Që piva unë, dy viza edhe pesë dopjo, edhe tash i kardhik, edhe të ma merrni kaq seriozisht ju mu. Kupton, që ta merrni në kaq personale. Qa thash? Mu me rëp shpidin i shani dikush i Kosovës, ta shaj i reper Shqipërisë. Me rëpte, me fise, me katrafis, rëpte motra, kari nuk më ha. Ç'punë kam unë ma kari mu, apo më shoha mu jo, po ikëri që i rëpt kokën hëngshin. Këta marrin milionat, ju rrini bëni karin pjell. Shajt, u çunu vëlla, unë Kosovën, rëpte motra, u që kanë kam e ik me e bo tatuazh. Mos me më qa karin më kush më më fol, u që kanë shtu. Po se bona nesër, me rëpshi, mos i them që jeni më legenat, po më doqet më live. Kush është shqiptari i Kosovës? Nga nesër, në qoftë se nuk e shef shtu, u që kanë, rëpt jeni njerëzit më të paftyrë në qoftë se më shifni më në live. Edhe nuk flas më tani. A kupton, kam e bo u që kanë se u që ka jam e u bo. Nuk kam, nuk, unë... Nesër, nga nesër, kush është shqiptari i Kosovës, që më ndjek mu në për rrjetet sociale, është njeriu më i paftyrë, në qoftë se mu do më ndjeki më, nëse se kam tatuazh u që kanë shtu. Dakor? Jeni njerëzit më të paftyrë. Ke 2 vjet, thot njëri që thu kështu. Dakor? Shife nesër. Ca mos ta marr. Kush është në njërin që bë tatuazhet vina Allias? Ma bëj tatuazhet. Ta bëj sharin. Kush është? Ko. O që bën, o vllai, ç'a bën? Zemra, qa bane? Si kalove? A jemi atë Kalove, follow? më mërzite. A je mirë, hish më vllai të netër. Mirë, mirë. Shkja kozaku pusë. Gjibani, ne kena vllajin tonë më Fabio. Ç'a bën Gjiban, si ke qenë? Po mirë kam qenë, po jam mërzit pak se janë të dashme të ba kokë turku, janë të dashme të ba kurban. O Tashi, Gjiban. po do m'lesh, du me të thani zanë, du me të thani zanë. Rëp s'ke nevojë me asha, burr, se s'ka bën zanë personalisht, si Po, rëp, mos pa asha dashje, ajo, o Gjib. po ta nuk Pa shkon. dashje, o, Po e o di, Gjiban. më e di, po nga e kesja e vogël bëhet e kesja e madhe. Ma mirë mos e shko fare. Gabim, pa da, o, Nuk betojmë, o, i, o Gjiban, nuk që ku betojmë. e ke këtë burr lart, ti e ke shok Fabion e njeh bov mirë. Pyete Fabion, un kam E qenë di, super i pim, o vlla, Të i pash, të pim, edhe po më shkruashin emrin e atit, vetëm emrin, dhe unë thash, ik Të më pash shok. intervistën, të pa, jo, se unë ngatrova, të pash live-in që ishe të fol me i bisedën me i shumë, me Fabion duket se ke qenë të fola. Jo, ishe të fol, ishe vetë, po një gjë mua, e di unë se ta kuptoj, e di se se ke bërë me të keq, po duhet kesh kujdes, as mos shash me rob, o bro. Prandaj rritu than Fabio, mos shani me rob, mos shani me rob, mos shani E me rob. ba ma I ka Gjiban dalë këtë goja, gabim tani, i qa ka me dalë bo goja. vllai, të pim. O gji, një gjë. Falje ke kërku, s'ke qa me ba, se ty të kanë sha qunin, mu më kanë sha synin, tjetër i kanë sha të Po pse tanë ty nuk të kanë shaj ty? Se s'kam E di. dalur me thënë pse e shani Gjibanin ti shaj të gjithë. Gjë tash, shi ja puna tash. Puna këtu. Ti nuk e ke bë me shpirt keq, se unë të kuptoj, se ke bë me zemër të keqe. Po, më vaj. Se të di, të njoh, a kuptoj, e di se se ke bë me zemër të keqe. Po ka njerëz aty jashta si janë shumë të poshtër në shpirt, o vlla, janë të njëjtit njerëz si nuk njohin të shenjtë, e rrinë të xhiru me celular, a thu se janë koncert, jo se ka qenë ceremoni varrimi. A kupton, janë të njëjtit njerëz, nuk janë njerëz që janë njerëz që duan me tul ty, duan me mul mu, duan me ul tjetrin, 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 tjetrin. Duhet të kesh kujdes nga këto njerëz. Mos e fillo fare me sha, me bë, hiso, vlla, zero. Ja, ma vllai, nuk du me shajt asnjë, po më shkau më Gjiban, burr, tapo vllai, tapo vllai, i pi më vllai, i O, pi më, a nuk e bën një herë gabim i pi më Bëj vllai. pak sa tu fol Fabio, bëj pak. Ha Ha Fabio. vlla. Ka qenë i shtrirë kozaku, nuk i shiko komentet kur janë drejt. Ka qenë i shtrirë, ka qenë tap. Ja se të më i majt krahun, se ka bërë gabime, po pas, ku i ka ja kam thënë. Ka qenë i shtrirë, vlla, po që kështë do meme, ka bo do meme, do me thënë, ata përndojnë Fatmirin, po. Po, ora, si jo. Po që Po bën Fatmir, qa Fatmiri, bën o vllai? është grupi Kumanovës. Okej, respekte. Respekte Pablo. Po Gjiban, përshëndetje, si je i mirë? Përshëndetje, si ja kalove? Mirë për zotin, mirë vëlla. A keni, a keni mujt? Valla e tonë ka pak kështu. Për dëshmëri. Fabio, se s'ka më më. Mirë, vlla, që ja him qik live për diskutim të rrim pak. Mos e desh. Fatmir, ça bone, si kalove? Mirë, kozi, ku jeti? A u lodhe, a u mërzite, vlla. Ai tana ka pak. Shpia Gjibani, patrioti jem, shoku jem, po ta kesh po, Fatmir. Po, po, e kom po, e kom po, e kom përcjell edhe aty në Big Brother dhe e kom po në YouTube. Fabi, po kështu s'na ka me i për zë. Jo, nuk i live, ky vlla, kur vetëm kë një zonë e përcjell. Veç kesh të dy, veç kesh të dy burra. Nuk i kur vlla. I kom po, i kom po do postimi. E, tani po e gacmoj pak Fatmirin unë, në vjekesë Gjiban, po si ky ka qenë kundërshtar i betum jati. E di, e di se më kanë thënë për çunat e Kumanovës, më ka ardhë llafi. Nga i ndryq qaj, nga i shoku im. Ja, masi ka maru loja, rrisim të ba... Të ba shaka për një tjetrin. Po normal se njerëzit me logjikë, vlla, e si ka si loj futboll. Na vonë pozitivitet, o Fabi, ti e din. Po. Si loj futbolli, më vlla ti me Milanin, unë jam me e zonë me Emitin. Po Fabio, ne po është edhe edhe Kozaki se kish bën një një kërkim folje, kish bën shumë mirë se edhe njëri që kërkon folje ka zë burrni. Po ja më Fatmir kam ja ka qenë Fabio Lene president. pak, lene pak, o Kozak, lene pak flasi, lene pak flasi. Rastet, rastet Kozak si na na i kena shyqyr për Zotit i kena do tradita të mira. Si shqiptarë edhe kur janë vra, për shembull, i kanë shku, i kanë çu një plak, i ka thonë, a ka mundësi me ardh n'varrim, edhe mas varrimit i ka dhënë besë ose ka dole ka vra ose ja ka ja ka fal gjak. Tash gabimet Gjo Kozak. Gjo Kozak. Gabime, nga burra. Gjojnë nga burra taman, jo nga robshimat si futen këtu e çajnë, gjojnë nga burra taman. Se si se si shkon. Gabime bojnë njerëzit janë do sene se goja ka njëherë që ata bën nuk fol. Uroj që familjes me shpreh ngushëllime se u kon një, një djalë i ri që pa marrë parasysh, ka njëherë edhe heshtja është solidarizim i familjes. Dhe njeri për heshtjes nuk ka bën. Fabi është në burg më ti i kuptoj do sene Gjiboni të ka edhe një pjekë. A them dhe unë dy gjona, o Fatmir. Jo, lene një herë, lene një herë, o burr, lene. Jo, mo gjë, po jo, po t'ja shpjegoj dhe unë dy, dy gjona që ai ta di temën e muhabetit. I ke thënë, të kanë pat, kanë një gjuhë të tonë. Jo, jo, nuk e kanë gjuhë fiks muhabetit. O Kozak, e dim fikse sa tu thanë, e di fikse sa ora. Po, po, më se di fikse ai. Po jo më mirë, ka dhe gjona që s'pale si ka pasë, se s'ka qenë të mirë. Po, ka pa, ma sa të ditë fikse sa tu thanë. Kemi hy partje, kemi diskutuar si. Problemi o Kozak. Jo, jo kush e tu varros djali. Jo, gabim Fatmir, gabim jam, kokë e kam, s'kam ç'a me thënë, po pa dashje Fatmir, i pim në shkaur, po e kuptova direkt gabimin, nuk është se e zgjata, kupton, thash direkt. E bona, iku, isha i pim, maroj. Janë do sene ndishme. Më kupton, sot, sot me sulmu Gjibonin, Gjestin, Luizin, pa marrë parasysh a e dën ti a se dën. E po kupton, a e bën një shako, audienca e dojnë ata. Për momentin janë fenomene. Dashtëm na s'dashtëm. Nëse folim për vlera, Nashta vlera kena na ma shumë. Po sa i përket për momentit kur janë për momentin janë në qendër vëmendjes. Po s'di sa sa, sa je të kuptu. Jo, më të kuptoj, më vllai, të kuptoj. As nuk bën, as nuk bën me sha tjetrin përmendet emri tjetrit mirë sha motrën se s'ka sha, as rob, s'ti ka sha. Ti kishte sha, shaje, po s'ka sha. S'ke nevojë me herë tjetër mos shaj fare vlla. Filani, po filani, e ke inat ka bën imi të S'ke nevojë me sha, po pa. Ma si gjas më ka bë, po ç'm ka bërë. Po ha pra se s'ka bë gjë, burr. Rob shtëpia s'ka bë si gjë. Jo më nuk e ka shajt kurrë. Problemi është o, o Kazak, ti je pak më i ri se ne. Na jena rrit me atë dhe dashurinë edhe me me qysh me thonë, me, me, me dashurinë për për, për Shqipërinë. Si për na në Kosovë, po foli si për Luginë, Preshevë, Medvegjë, Bujanoc, si Maqedoni, si Mal t'Zi. Na vujna për shembull për m'ju dasht juve. Kur e merr një ofendim për shqiptarëve Shqipënisë neve na dhem zemra. Edhe preku ma shumë. Po mirë. Po ne o ti Fatmir as Po lene ti, lene ti, e, lene ti se në këtë rast kena sha ne, nuk kanë sha këto. E ke e ke Po tave që sha. Po mirë, një minut. Okej, po po Fatmir, nuk është se du me të mburr ty as grupin e Kumanovës. Po pse s'ka dalë njoni herë me kur ju kanë ju që keni derdh gjak e keni mbyll jetën aty në burg për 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 Shqipërinë robt e motra pse s'ka dalë njoni herë me fol për ju or vlla. Kush ka kush ka dalë me fol për grupin e grupin e Kumanovës e di tan e di tan shqiptaria. Jo jo flasim me i mbrojt në internet. Cila tik këto TikTokat këto këto si TikTokat TikTokat që ban TikTokat. Leni më zemër këta shajnë me nanë e motra këta s'kan Po mi ba mirë po pse për Fatmirin nuk dalin dhe për grupin e Kumanovës Dhe dalin vetëm për Gjestin. Apo nuk ka klikime Fatmir. Kanë dalë, kanë dalë, kanë dalë. Jo, nuk kanë dalë, unë s'kam pa ndonjë deri sot me dalë. Kanë dalë, gangsterat kanë dalë. Çunat jo, taman e jo, gangsterat e kanë dalë. Atdhetarët kanë dalë, se s'kan dalë kalamajt e bythës aty. Çfarë po na thu tash? S'pas kanë dalë pesë kalamaj bythe. Jo, s'kan dalë kalamaj, Xhiban, nuk po flas për kalamaj vëlla. Po flas për këta TikTok. Kozak! O Kozak, edhe edhe Jozi, edhe Jozi ka fol, ka fol, ka fol për mua, se unë e kom njoft Jozi para se me Big Brother. Mhm. Shkojnë në gjë Edhe kam raporte të mira me ju. Në rregull se shqiptaria jonë e bukur nuk ngrehet për këta, se duhen mi, nuk duhen mi qujt hero, po duhen mi qu, një sekundë o Fatmir ta marrë. Këta nuk duhen që t'i qujnë heroj e shqiptarisë, po duhen mi qujt terrorista. Për mi qujt terrorista, duhet t'u lajnë qit barë që u kanë lanë në shpinë. Atëherë, kush e ndjen veten, siç i kam thënë një herë në live, unë përkulem para juj, që unë s'po kulem para, as para Zotit nëse ekziston nuk ulem, para haj zemrën. Para këtyre përulem për respekt, Hallall. Se kanë sakrifiku jetën, kanë lanë fëmijët, kanë lanë gratë ke shpia dhe kanë marrë pushkën dhe ja ku janë, gjysma janë janë tokë, gjysma janë në burg. Hallall. Hallall Fabio Dushku të lumë goja. Shqiptarët e vërtetë që i duan tash keni takojnë te burgu. Kurse shqiptarët në version kinez i ke këtu nëpër nëpër të tjera. Në rregull Kozak. Po Kozak, unë kom munu, jam munu me nejt pasqyrë e popullit, o Kozak, se me dasht edhe unë e di shumë keq, edhe mos më keq, për zotin e mi. Po jo, ma baj se nuk të shkon ty ashtu, o burrë. Qyre o Kozak, na, na folim për shembull për Skënderbeun, folim se kryeheroi i Shqiptarisë. Rruga vazhdimësia e Skënderbeut, sakrifica e familjes Jashari me 56 anëtarë të vet. Bravo, të lumë goja. Dhe jena, jena një. Nëse ti e bën, ti e bën një gabim, atëherë mu më detyron me majt një farë distance me ty. Po, Po shumë mirë me do, me, me do. Kozak, sonte ke rasti me gjuhë me, me i mësu të sene. Ma mirë është me të pas Kozak me të bo, me të bo konak ty se me të pas hasëm ty. S'di sa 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 e kam kuptuar. Kuptoj, kuptoj vllai çfarë thua. Po, po. Unë të kuptoj jam njerëzit inatosën në Kozak. Ti je me një pozitë. Po mirë, inatosën njerëzit, po kaq që Po, po jo, jo, po do të kthej përgjigje o Xhiban, po si unë vetëm dëgjoj, po unë do të kthej përgjigje se unë ashtu i di të marrë të barë. Po jo, unë unë duhet me fol o Xhiban. Tani unë dëgjoj, po dhe kthej përgjigje. Jo, jo, dëgjoj. Nuk kthej dot përgjigje këtij. Po përgjigje që më tha para një ore, t'ia kthej mbrapa dy orë. Je gabim, o Kozak, po dëgjoj. Po jo, mirë, okay, duhet me ngju, po duhet me akthy dhe përgjigjen në kohë, jo, s'ke nevojë. Nuk ke nevojë me kthy përgjigjen. Mbrapa 10 minutash. Ke nevojë me kthy përgjigjen. Jo, jo, se të dy fjalë për folje, ose nuk folën as me bërtit as për me Jo, jo, po të ngjoj më vllai, po me të kthy përgjigje tani duhet me të kthy problemi me gjë që është. Problemi është shumë i vogël Lukas. Ti edhe disa persona që janë tiktokera që kanë influencë. Fjala juve ka peshë. Sot, nëse ti in live me Fatmirin, unë e kam u bo meme. Edhe po. ti 24 orë je meme. Dashtë e s'dashtë. Po. Ti pështon, pështon pa u bo meme nëse si live. E për ata duhet me pas kujdes, nëse pin mos i live. Përdore, përdore, përdore TikTokin për vete personal edhe përdore kur je i kthjellët. Se e dëmton veten, se ty të kshyrin njerëzit, atë tjetrin e kshyrin, atë tjetrin edhe mu më kshyrin në këta. Shpesh herë më ka ndodhur me nal live me dal për live se lukthi lukthi më ka vlu nashta me fol diçka kundër shumë sen. Po s'ka problem me ty, për zotin e madh, as në, edhe. Nuk, nuk kom qef me, me pas mendim të keq. Tash, ajo u bo, edhe me sha ty, edhe me rreh ty, edhe me lëndu ty, nuk, nuk është, e ke kërku falje, inshallah i lehtësohet edhe familjes, ajo dhimbje, nuk, nuk bëhet më e madhe kjo faqe. O vllai, unë nuk kam sha familjen atij të vllai. Kozak, Pra, ti e kozak, ke sha nga kozak. robt, budall, i ke thënë Po gjithë si më më kanë shkruajtur emrin atij, kam thënë ikë mos ma shkruani emrin atij dhe e kam E ke, sha. e ke sha me rob, që tu thanë, a di çfarë që tu thanë, po na rrejnë sy për sy. E ke Po sha jo, me pra rob. si kam thënë, si po Gabim po ke po, e ke sha familjen, mos ma budall. shkruani dhe hiqeni. E ke sha familjen, po rri rahat. Po pra, Po pra, mos gabim ma ke po. shkruani emrin atij dhe e kam shajt. Po çat keq e ka ky? Ta E kam thua, inat vlla tjetrin, e kam ta po, antipati. pse s'ke pse sha me rob? Pse sha me Pse? rob? Po mu pse më shajnë nga rob, gjithë S'ka TikTok. sha ai, atë ka sha ai. Po, Më ka shaj, më ka shaj 100 tjerë mrapa Ai, atij. po i, s'ka sha Ah, ai. më kanë shajt komentuesat e atij, zënë se më ka shajt ai. Edhe mu më kanë sha, s'ka Po sha. pra, edhe ty të kanë Po, shajt. Edhe deri ti, edhe ty o Xhiban të kanë shajt ata tani të thonë Xhibani djali i mirë. Ama në Xhiban o burra. Po, Nuk ka sha ai, s'ka ka sha ai, po rri Po mirë. mu bas kanë shaj, po më kanë më kanë shajt 100 veta në emër të atij. të vlla. Mirë, pse ja sha rob ti? Pse e sha me rob? Po më kanë shajt e mu fëmijën e rob njerëzit e atij. Po pra Si ti mos mos ta e shakëm? ti ata mos e shaj se s'ka sha ai. Po vlla, po më shajnë mu njerëzit e atij me emrin e Ka atij. sha ai, ka Fansat e sha atij. ai, nuk ka sha ai. O vlla, mirë mos po them që më ka shaj, më shkau o Xhiban, kisha pi më shkau. Kështu pra thuj, më na din nga Po ashtu sipër. po ja, ashtu kam Mos thënë. thuj, mos thuj Unë s'kam ashtu kam bërë. thënë. Po tani mu më doli goja, kam dy ditë që e them këtë muhabet, tani çfarë Po them? po o? lene, pse Vetëm- pse po flet pra? Pse pse Jo, ndjen nevojën me Po jo fol? më, unë unë po i kthej përgjigje, unë s'po flas, unë jam s'ke nevojë, fajtor. s'ke O vlla, nevojë, lene unë jam tani gjë. fajtor, unë unë o vlla, unë i kam ngrejt durët. Unë po them jam fajtor, kam bë gabim, kaq. Po e të kushoj si e hapti, ha, ha, ha. Nalu, se dhe e kthej unë përgjigjen për ty, Fatmir. O Fatmir, që unë e kuptova se si ja, ja the ti Kozaku. Që nuk të kam shumë qef, ke bo dhe gabim, je, okej, dhe dum, po ke bo dhe gabim. Ama, Fatmir, me e thënë vërtetën, këto jenat, Që i keni ju, dhe burrat e mirë do në Gjermani, e di vetë do tjerë, kanë prejt me pa durim që një i Shqipërisë ta bëje gabimin, edhe i ke pa që në orën 8 mëngjesit i kanë nez live. Po sa, Ja sa, kanë qa grun, sa, sa, ja kanë qa fmin, për sytë bali të Fatmiu kanë qenë prezent, kanë qenë prezent, kanë qenë tap, nuk e, nuk e ka pas idenë që ishin t'i thënë që ka vdek vaj, ka Ja, nuk e shajt ke. për pushare, po e të pushare t'i vina live. Ka shajt personalisht atë, si dha dumë se qa bojnë. Po Fabio, shumë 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 të kuptoj vëllazko. Ama, Problemi- atëherë, Problemi, Kanë hyrë a di të ku tjerë problemi, a di ku në- problemi e Fabio? Fjala jote, fjala e Kozakit sot në internet shpërndohet bëhet viral. Që, që tu e kam unë ato, për shembull, ndoshta unë me folëm rrin 50 vet, 100 vet, 200 vet, nuk bëhet e madhe, po me fol Xhibani diçka, me fol Kozaki, po bëhet viral. E në momentin se ti bëhesh viral, duhet me pas kujdes çka po folë Fabio. Se ti je në burg, unë në burg. Kozaku është kozak, nuk e ndryshim dot. Po, unë e di se du ti të them ti që s'fol, o, o, Fabio, pas unë për Zotin e madh nuk foli. Unë e pres një ditë, një javë, një vjet, pesë vjet. A, a e i du thash diçka më me Gjibani. Ngjo vlla, kur të shoh dikush në internet, s'duhet sha mbrapa, se po e shave mbrapa, je një me një me ta. Unë thash ishe nejt ke, ke letra, thash. Nuk e shaj mbrapa. Nga momenti që nuk e shaj mbrapa, nesër mas nesër, të kapo Fatmir them, o zotni, pse më ke shaj? Do më thosh ti edhe më ke shaj. Jena një me një. Kështu që gjithmonë duhet të kenë bësh, mos të kenë. Nga momenti që ti sha, shaj dhe unë, jemi një me një. Kupton? O, o Fatmir, Po, që e ka dhënë muhabetin e ka dhënë ata thjesht. fiks Kanë thot prit me Fabio. pa durim, o. Kanë prit me pa durim. Po mirë më Fatmir për gjithë të të mira që keni bë, për që që kam bë. I herë s'kan thënë Kozaku ka bë kaq të mira, kanë imu kështu kanë. Po pse vetëm kur boni Kozaku një gabim që ishte i pim, gabovi, Ti, s'ka që keq që ka Kozaku. Halo, halo, s'ke deko Kozak. Një fotografin tonë në profil e kisha mojt një javë ditë kur di. Kozak. Na shqiptarët e vlerësojnë na njerin kur des o kozak, nuk e vlerësojnë na sa është gjallë. Po e vlerësoni sa të jam gjallë kur kur të vdes.